Deri para 13 ditësh ekzistonte vetëm kjo ndalesë. Por që nga kjo kohë, kjo hyrje u ndalohet edhe atyre që ishin të autorizuar. Përfundimja fati të licencës se terminalit doganor në PDJV ka mbyllur pothuajse të gjitha zyrat në këtë objekt. Oraret e punëtorëve dhe shërbimet që ofroheshin këtu tashmë i përkasin së kaluarës. Për afro 2 javë mbi 50 punëtorë të këtij terminali kanë mbetur pa punë. Tash një pjesë të kohës së tyre ata kalojnë në rrugë në kërkim të një vendi pune. Momentalisht kemi disa jashtë po na ndihmojnë nga pak, por ajo nuk është zgjidhje, se nuk shkon jeta duke prit prej dikujt. Tan jetën duhet vetëm të punojmë. Pasi kanë mbetur në një gjendje të rëndë ekonomike e sociale, këta po mendojnë për një zgjidhje të zorit. Një veturë kam ato dëshes dhe marrë një vizat dhe t'i ki jashtë, qëfar dhe t'bej? Edhe për Nazmi Kosumin, si antari vetëm i familjes që merte pag, betja pa punja ka vështirësuar jetën. Me shumë obligimi për t'i përmbushur, ky thot si këtë gjendje nuk mund t'a dyrej gjatë. Jo, mi shty s'mujm heq, se jena bërç kredit dhe më han, fëmija kërkojnë tarnat, edhe s'muja dalim kërqysht, dhe më han për momentin jo. Në lidhje me këtë situatë e krijuar, janë angazhuar dhe nga komuna PDJV-s, të cilët po shpresojnë për një zgjidhje të shpejtë. Kryetari Bulliqi ka kontaktuar me drejtorin e doganave të Kosovës për të diskutuar formën dhe mundësinë se si të dilet nga kjo situatë dhe sa më shpejt që këtyre qytetarëve që kanë punuar atje t'ju bëhet një zgjidhje apo të rihapet terminali doganor sipas procedurës që i ka pa qeveria e Kosovës. Lokacioni caktuar për ndërtimin e terminalit të ri shtetror është në hapësirën e parkut industrial, por për përfundimin e punimeve, televizioni më sënë se në vëjitën rreth 3 vjetë.